Përshëndetje. Të shko magjistrec këtu, më? Kush është magjistrec kështë more djalë? Ti. Unë pash këtë ofertën që keni tre vaj nxirës në 45.000 lekë dhe isha interesuar. Shumë e vërtetë është. Dhe jam e interesuar, po të them. E kuptoj. Më duhet të marr tre vaj nxirës për të shkuar në plazh. E marr vesh. I dua tani. Ja unë. Këtu janë djali tre vaj nxirës? 45.000 lekë, po. Po sikur t'i marr pa lekë unë? Po, ne, ti do të paguash, domethënë, më kupton? Jo, unë bëj një marrëveshje? Po, Ça marrëveshje? Ti më jep këto tre produkte fantastike falas? Po, hajde kam. Kurse unë? Të shikoj filxhan. A, filxhan? Po, filxhan, po. Ma shiko çik mua atë, Po, se të shikoj nëna Po, më jote. ecën fare mua me këto ndrikullat. Me ato qelbësirat, ë? E, ça thot? Këtu thot që ti do martohesh, të bësh dhe fëmijë. Ça do Pas ke një rrugë të gjatë ku do shkosh more djalë? Ku do vete? Në Fier. Në Fier pri Fieri je ore. Po. Sh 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 sh. Ç'është gjarpri i zi aty brenda? Të ka një natë. Ka një natë. Shi sa e ke rrugën. Sa e madhe Tani ke? bo, kaq është e para e Kaq, filxhanit. domethënë? Unë do marr edhe tre vaj nxirës të tjerë, sepse e para e filxhanit është 100.000 lekë. 100.000 lekë. Po, këto 45 e 45, na Dhjetë. na bëjnë një lirë, ke dhe 10.000 lekë për të më dhënë. Po po qyshe? Për edhe 10.000 lekë. Di ça? Ik se në herës tjetër kur Jo, të vjesh. djali ke për të dhënë me 10.000 lekë. Do ikësh tash se të heq nga kapucët. 10.000 lekë. Sa e bukur je zot. 10.000 lekë. 10.000 lekë dhe vaj Shumë e bukur. nxirës.